gabim. Po të përëra. Po të përëra. Njerëzit. Duket si bodyguard. Po është ardash si me i madh. Ka 8 vjetë që vjen me familje portokallisi s'ka lënë një. Miru Vila Halli. Bravo i qo. Pa imbe, hajte ta një skendë. Hajte skendë tani. Hajte se... Tari do të trasoj se do pusë. Hajte se i mojë. Jo. Hajte në pësik pusën tje. Qa të tje? Ka dalë në modë. Ishte i lokalu të burra, po pusën si me njaj tjetrin. E pa shishua, sna burre, plak, frat pa i bufur. Merë këta, qaj këtë o dasje të këta? E, mor betim që entuziasmi. Betim i surrat i tenë që të shkosh e të vishë. Qa themo? Zoti Spërdhima. Oh, kuna bërë ti, Zoti Spërdhima? Ska 30 sekonda. Nga piskashi, me shpit, me qerpic, Zoti Spërdhima. Unë që? E më ti? Ku jeton ti? Ku jetoj unë? Në apartament jetoj, në palat. Pa buks, ordinerë. Se unë që sot e mbrapa, jetoj në rezidencë. Rezidencë ti? Po plakut. Rezidenca Spërdhima? Po qke? Se mirë ti po i ke helmuar dhe këta dhe këtyre si përgjiu. Ka që smirë këri të tërë ju e hangët. Në vetë të këzoni që një qëtëtaru për rezidencë. Po qëne me rezidencë ti? Jo rezistencë, jo se për një kërë për një diferenca. Rezidencë. Të mamë rezistencë ke, se rezidencë nuk e ti. Rezidencë. Po shqipë, se, ca ndodhi që pasë? Ra tërmeti, shira. E qa unë tje tërmeti në pishkash, ha? Na u shkëput një skem nga lartë në kur atërmeti. Ratërmeti, u shkëput skembi i në rrugullisë, rej? Te shpi e këzimes. Njip! E shumë? Ja. Nuk e shumë? E kaloj atë. Njip të shyshua! Njip! E kaloj. E kaloj të shyshua? Njip të shpia ime! E kaloj. Qop! Komplet, taj. Odi tokë. Komplet. Ta shumë bishminu? Njëra te! Po hodhi... Prishti dhe shtesën që me zje kësha berë. Bem ty dhe ma i gushim me i baje me i vrim. Po tani ku e... Tani që të bej, më provoj... Po ku jeton tani? Më provoj një ide me ende për të bej një projekt pasaj. Po ku jeton tani, ku jeton? Lare, mos e pyt ku jetoj. Jetoj në qelbësirë. Me ato qadrat me uj, me kështë... Jo, lare, se t'jas njeri po vërdetojni, po se besuat. Qa? Jetojnë ku qovë, në gjithur me beratin e fshatin qelpësirë! Përko plakut! Ka fshat qelpësirë? Përko plakut! Po të qëne atje, po të qëne atje në qelpësirë? Da qoj qeveria ne që do në bejnë rezidencat. E da qoj qeveria të jetojmë atje dërsa të bejnë rezidenca. Rezidenca është e përparë. O në tërgoj që rezidencë? Ushi që ka dhe këtu? Tetë dhoma. Tetë guzhina. Tetë sojorno. Tetë dhoma prapë. Një banjo. Një banjo? Po përse një banjo? Gjitho dhoma një banjo? O tre veta i mine, unë plaku plaka, kanela, qa problemi ka. E bej me radhne. Ja, i shikon në shpi. A tina mbrapa është dhe pishina, ja kam përde këtu unë pishin. Po kjo është vetë me shkura pishina, shkipa. Imaginoj që të ketë pishinë të mbrapa, një grotë të mirë, i do bejnë. Që të ketë shpiti, ma? E, rezidenca ime. Shiko, shiko. Jo, pas e shiko fare, se ma mërë mësysh. Ska fare. Po të shneti me rezidencë, po dhemë, se shri qeveria, që regulove ti këtë, si? Regulove, mo fa mua ato të besh me rezidencë, në regullat falenderi qëmë. Po kush, kush u futë mikë? Për tre dekada, tha, kush mikë? Mikë u futë kjo është, të ti ku kemi shkuar të une? Kemi shkuar të njipit vjerës, njipit vajt, njipit babin nga ana e në gjyshës mamit. Gjash një për thejtë? Tu i njipit vjerës, njipit mamit, nga ana e gjyshës babit, ka njipin e dajet. Po përsa të ndërtojt kjo? Për 3 dekada, më thamoj, në regull, pres 3 vjetë, unë i thashtë. 3 dekada? Nuk janë 3 vjetë, janë 30 vjetë. 3 vjetë, mëj. Nërmaj, smira së ne, 30 vjetë, jo më 300. Po kushe të e pëte, qa qeveria kemële, kotë, do si do. Për 3 vjetë, tha e ke gati. Por e 30 vjetë, mëj, janë 3 dekada. Më prasë, ashtë më benë, mua. Sa kredi keni marri për të blerë një shpi? Po, joti, jemi lardere në regullë, po flasin për ta. Po, që pun kemi këta, lërë? Da, i keni marrë kërdi, e shmjeni për 30 vjetë për një apartament. Unë bas 30 vjetë dhe kam rezidencë qyllë. Qumë jenë? Po, po e gje. Ta, një ku do ndërtojtë të që vëndi? Durës. Durës, e? Më vjen këta një. Qëren durës i ti nga pishkashje? O, mire, ti e nga cërriku, qa mundi do të tirantja. Ajda dhe mire. Publicitet. Ajda, ajda, ajda.